Me parë në studio dhe do të flasim për ditën ndërkombëtare të gjuhës amtare. Kjo ditë pikrisht me datë 21 shkurt shënohet kudo në botë e njësoj po shënohet edhe në vendin tonë. Për të biseduar më shumë për këtë temë dhe më sakt për gjuhën shqipe, në studio kam Mariklena Aniçi, mësimdhënëse e gjuhës shqipe në ASK. Përshëndetje Mariklena. Përshëndetje. Është kënaqësi. E thash që shënohet dita ndërkombëtare e gjuhës amtare në gjithë botën, mirë po edhe në vendin tonë. Kur flasim për gjuhën amtare, a mendon se ndoshta e dim sakt të rëndësinë e gjuhës amtare të një vendin, këtë rast të gjuhës shqipe? Fillimisht ju falenderoj për ftesën, edhe unë po vij nga një ditë mësimi, edhe kjo është një ditë që më shumë se sa herët e tjera unë kam biseduar me fëmijët për sa i përket gjuhës amtare. Në të vërtetë, në varësi të njerëzve që pyet, mund të t'japim përgjigje, a mendojnë apo e vlerësojnë se sa është e rëndësishme gjuha amtare apo jo. Sepse plot njerëz janë të profesioneve të tjera dhe të futur në jetën e tyre, natyrisht që jeta sot është shumë dinamike, është shumë aktive edhe njerëzit nuk kanë kohë të mendojnë për gjuhën. Mirë po, ju takon mësuesve, ju takon gjuhëtarve, ju takon shkrimtarve, edhe artistëve të kësaj fushe që bisedojnë edhe të rritin ve dijen kombëtare për sa i përket vlerave të gjuhës amtare. Po, mirë po ju mësimdhënës se pikrisht e gjuhës shqipe, a mundeni në pika të shkurta me në bë një përmbledhje se sa është e rëndësishme gjuha amtare dhe sa duhet të ruhet, të mos të humbet, sepse shpesh herë ndoshta edhe miksohet me gjuhë të tjera? Po, është e vërtet, edhe kjo natyrisht është e lidhur me faktin se cilës gjuhë i përket, sepse ne e di më së miri që ka kultura të mëdha të cilat priren të t'i pushtojnë kulturat e vogla. Edhe ne në këtë drejtim jemi gjuha shqipe dhe kultura shqipe është e prirur që të marrë shumë nga kulturat e tjera, mirë po natyrisht gjuha amtare është mjaft e rëndësishme. Është gjuha që ne mësojmë që të njohim emocionet tona, ne mësojmë të formojmë botën përmes gjuhës shqipe, duke qenë se ne jemi shqipfolës. Edhe në krahasim me gjuhët e tjera, kjo nuk ka vetëm vlerën e njohjes së një kulture apo të shprehjes së një mendësie, por kjo ka një vlerë shpirtërore tek ne. Edhe kjo është më e rëndësishmja. Ne duhet që të mbajmë gjallë vlerat shpirtërore të gjyshërve, stërgjyshërve tanë, të njerëzve që kanë folur gjuhën shqipe prej kohës kur ajo ekziston. Po, sa mendojnë që gjuha shqipe flitet pastër tek ne, ndoshta pa i bo ato manovrimet që në trend me kohën edhe munden me ushtu ose me ushkurtu fjalët, mirë po, sa flitet në përgjithësi pastër? Kjo lidhet me vendet se ku gjuha shqipe flitet, edhe me mënyrat natyrisht, sepse duke qenë se ne jemi një popull i vogël edhe jemi shumë të prekur prej emigracionit, natyrisht që gjuha jonë është e rrezikuar në këtë prizëm. Mirë po, edhe brenda vendit, gjuha jonë është e rrezikuar sepse fëmijët tanë gjithmonë më tepër janë të hapur ndaj kulturave tjera. Edhe ata njohin fëmijët prej të vegjël, prej moshës 5 vjeçare, tani njohin një apo edhe dy gjuhë të tjera. Konkretisht edhe fëmijët me të cilët unë punoj edhe mësoj çdo ditë, njohin dy apo tri gjuhë. Kështu që ky është një fenomen shumë interesant, është shumë e bukur kjo gjë, mirë po është detyra jonë që ne të rritim vetdijen përsa i përket gjuhës amtare. Vetë gjuhëtarët kanë bërë studime të cilat tregojnë se nëse dikush e mëson gjuhën amtare në baza shumë të mira edhe e njeh atë ashtu si duhet, atëherë ka shumë herë më të lehtë që të studioj edhe të mësoj gjuhë të tjera edhe natyrisht të ketë më shumë njohuri në kulturat tjera.
Po, e përmende që sot fëmijët din shumë dy gjuhë ose më shumë gjuhë dhe kirejt kjo përmes internetit, përmes platformave online dhe kurseve shkollave që i ndjeki në përgjithsi. Mirë po në të folur shumë shpesh ndëgjojmë që përveç gjuhës shqipe miksohet gjuha shqipe, do të nuk flitet vetëm shqip në këtë rast ose vetëm anglisht. Mirë po bëhet një miksim në një fjali, disa fjalë mund të ngjohen shqipe, disa fjalë të tjera në gjuhën angleze. Sa është kjo të themi e shëndetshme për një fëmijë që të arrijë dhe të bëjë dallimin e gjuhës amtare me një gjuhë tjetër? Po, është e kuptueshme kjo, edhe kjo ndodhe edhe me kalimin nga një kod gjuhësor në një kod tjetër. Kjo është e njohur si fenomen në gjuhësi për ata të cilët flasin më shumë se sa një gjuhë, dhe kjo ju ndodh edhe të rriturve, jo vetëm fëmijëve, por fëmijëve ju ndodh më shpesh sepse ata nuk kujdesen se si po e thon diçka, po ata kujdesen vetëm çfarë po thon. Ata duan të shprehin mendimin e tyre. Dhe në të vërtet, unë mendoj që është detyra e prindërve që të bisedojnë në gjuhën amtare me fëmijët. Do më thënë, fëmijët vërtet nuk do t'i lëm jashtë filmave tyre të preferuar, lojrave, apo gjuhëve tjera që po i mësojnë. Mirë po, kur bisedohet për gjëra cilat janë të rëndësishme tjetës, të rritjes tyre, për pyetje që ata kanë, kuriozitetet që ata kanë rreth botës, është mirë dhe bukur që biseda të zhvillohet shqip, dhe kështu fëmijët munden që të krijojnë që në moshë të vogël atë vedijen se gjuha e tyre është e rëndësishme dhe gjuhët e tjera natyrisht e pasurojnë kulturën tonë. Do të thotë që edhe nëse bëjmë një krahasim, gjuha shqipe është ajo që duhet mësohet e para nga ana e fëmijët. Jo ndoshta t'i japim përparësi gjuhëve të tjera, mirë po krahas me gjuhën shqipe, pse jo dhe gjuhët e tjera, sa më shumë që din, është aq më mirë sigurisht për fëmijën. Mirë po gjuha shqipe duhet të jetë e para, që të ketë më të lehtë të mësoj edhe gjuhët e tjera. Kjo është diçka e vërtetë, duke e lidhur me profesionin, edhe me përvojën që tani kam në një shkollë e cila është dygjushe, edhe me fëmijë të cilët vijnë nga kultura të ndryshme, unë e shikoj gjithmonë më shumë që kur fëmijët e mësojnë gjuhën shqipe që në hapat e tyre të parë, ata janë po më të suksesshëm edhe e duan gjuhën më tepër. Nuk e shikojnë atë si një gjuhë të huaj, kurse fëmijët të cilët më shpejt edhe më shumë kanë përdorur gjuhën angleze, qoftë për lojra, qoftë për komunikim me prindrit, ata e shikojnë gjuhën shqipe si një gjuhë të huaj, edhe aty ne na lind dyshimi edhe nuk e dim a mundemi ta quajmë tek ata fëmijë gjuhën shqipe si një gjuhë amtare apo duhet ta quajmë si një gjuhë të huaj. Sado që ta fëmijë vinë nga familje shqipfolse. Po, po du me undal të pjesa që ju jeni nga Shqipria, mirë po mësimat, punën, po e zhvillani këtu në Kosovë, edhe e dim që gjuha shqipe në Shqipri edhe në Kosovë ka një farë dalimi tek dialekti edhe mënyra se si flitët, sa e vreni dalimin mes këtyre dy shteteve, të cilat janë një realisht. Po, natyrisht, dalimi është jo vetëm i disë dy shteteve, po dalimi është krahinor, sepse edhe në Shqipëri, në vendet ku flitet gegrishtja, ka ndryshime në krahasime vende të Kosovës ku flitet gegrishtja. Madje mua vetë më ka ndodhur që nëse takoj njerëz të cilët janë nga vende të ndryshme, jo nga Prishtina, apo ndoshta nga zona pak më të thella, unë kam patur vështirësi për të kuptuar vetëm për arsye të theksit që ata përdorin, por jo të fjalëve si fjalë. Sa është rëndësishme që metrinjët në përgjithësi apo në përgjithësi me qytetarët të flitet për rëndësinë e gjuhës amtare në këtë rast? Ndoshta jo të jetë vetëm një ditë si kjo, ti kushtojmë kaq shumë rëndësi gjuhës amtare, mirë po edhe në vazhdimësi të flitet ose të mbahen orë të tilla në shkollë ku edhe përmende se sa gjatë ditës ke punu pikrisht për këtë temë me fëmijët. Po, po, është e vërtet, edhe dua të theksoj një fakt pozitiv që natyrisht prapë është e lidhur me punën time. Shikoj që gjithmonë më tepër prindrit
e prekin çështjen e gjuhës amtare më tepër. Kanë dëshirë që fëmijët e tyre të mësojnë gjuhën shqipe. Janë më tepër të interesuar nëse mund ta krahasoj me vite më parë kur unë kam nisur punën në këtë shkollë. Mirë po, nuk mendoj që është mjaftueshëm, sepse kjo është një temë që jo vetëm në shkollë si profesion, po kjo është një temë që shpesh më bie rasti që edhe në familja apo me të njohur ta përmend, sepse mjafton të bësh një udhtim në qytet, mjafton të shikosh reklamat gjatë rrugës, apo shpalljet, apo shkrimet e ndryshme, edhe kupton që ka gabime shumë të rënda gramatikore, të cilat nuk është mirë të jenë, edhe ndoshta duhen politika nga Ministria e Arsimit edhe Kulturës, të cilat të vendosin e lëvizje një organizim më të madh, në mënyrë që njerëzit të vedisohen më shumë për gjuhën amtare, për mënyrën se si flasin, për mënyrën se si shkruajnë, edhe të kuptohemi, jo për t'i hequr dialektet edhe të folmet, dallimet në të folmet krajnore, sepse ato janë pasuri e gjuhës në të vërtet, por për të unifikuar në një farë mënyre të shkruarin e gjuhës shqipe në vendet të ndryshme, sidomos në vendet e dukshme. Tek gabimet gjuhësore që po e përmendim, ndoshta ajo që ka e vrejmas shumë ti është ëja, shkronja ë, qoftë mungesa mirë, po qoftë edhe zëvendësimi me shkronjen e, si shkak po bene, i rrjeteve sociale, telefonit, edhe që duhet pak ma shumë pun deri sa të vendosim shkronjen ë, edhe e bojmë si e. Është kjo një gabim që mund dhe të me ndryshu ndoshta krejt konceptin e një fjale? Unë mendoj që po, sepse ta mendojmë që kjo mund të zgjatë për 10 vjeçar, ta zëmë se kjo mund të zgjatë për 50 vjetë, atëherë do të harrojnë dikur njerëzit që shkronja ë është në disa fjalë të gjuhës shqipe. Pra, natyrisht që kjo është një fenomen i rëndësishëm. E kuptoj që teknologjia ka bërë punën e vetë edhe tastierat jo të gjitha janë në Shqip, edhe programet edhe mënyrat punuarit në kompjuter jo gjithmonë është në Shqip. Tani edhe është e mundur, po jo në çfarëdo lloj pajisje elektronike, kështu që Një këshill për gjithë ata që po na shohin ose një mesazh pikërisht për këtë temë, edhe që po na shohin përmes ekranit ton. Për fund. Më pëlqen ta them një thënie shumë të bukur të Nelson Mandelës, të cilën unë shpesh e kam përsëritur. Nëse i flet dikujt në një gjuhë të huaj, mesazhi do t'i shkojë në mendje. E nëse i flet dikujt në gjuhën e vet, mesazhi do t'i shkojë në zemër. Është gjua shpirtit, gjua amtare, nuk është vetëm gjua e komunikimit, e biznesit. Edhe kjo po besoj që është mënyra më e mirë për me përfundu këtë bisedë. Falenderoj shumë për kohën që ndajte bashkë për ne dhe shikuesit tuan, edhe gjitha këshillat e nevojshme që i ndajte me ne. Faleminderit. Ishte kënaqësi.